Armit për të vazhuar tani me pjesën tjetër programit dhe të ndalemi pikërisht tek dita botërore e shëndetësisë, e cila shërben në fakt për informim dhe diskutim rreth shëndetit në botë. Caktimi i kësaj dite ishte një nga aktet e para zyrtare të Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe në fakt ne kemi vendosur që këtë ditë ta shënojmë me dentistin për fëmijë Gjeladin Ujkani, i cili është edhe udhëheqës i projektit Dëm të Shëndosh Fëmijë të Lumtur. Në këtë raport, në fakt që është zbuluar, është treguar se gjendja e shëndetit oral tek fëmijët po përkeqësohet dhe në fakt lind pyetja, është shqetësuese në fakt dhe lind pyetja se si duhet përkujdesur akoma më tepër, kush janë le të themi përgjegjës. Në këtë rast kur kemi të bëjmë me fëmijë, mund të jenë prindërit ato të cilët duhet kujdesen, por më pas ndodh që duhet jenë edhe vetë fëmijët që duhet ta kenë parasysh që kujdesi për higjienën orale është shumë i domosdoshëm. Por normalisht pa përjashtuar edhe faktorët e tjerë si mund t'jen shkolla, shëqëria e tjerë e tjerë. Ashtu si që thamë, ne do t'a zhvillojmë këtë bisedë me zotëri Gjeladini, i cili është në pjesën tjetër të studios, kërë që ndë qëka atje për ta përshëndetur dhe për ta zhvilluar të gjithë bisedën. Shoqë i ratuar aty Gjeladini, në gjithë mirë se erdhëm. Në gjithë se erdhëm. Këtu. Faleminderit. Na ka ardhur me mjete dhe me blusha, që besoj duhet t'jenë normalisht në përdorim të përditshëm, apo jo? Pa tjetër, vetë shëndeti i dhomëve identifikohet me brushën. Me brushën. Dhe pasën e dhomëve. Normalisht. Unë e përmenda pak më para, apo jo, për një raport e cilin e ke bërë ti për ulëmtime që duke të jenë shqetësuese për shëndetin oral tek fëmijët. Po, shqetësuese kanë qenë edhe ma heret, tash realisht është përkecu gjenja. Mirë po të fillojmë i prej ABC-s, shëndetit dhëmve, prej momentit që fillojmë i dalë dhëmve të qumshi të bebushat, të këfoshnjët, që dalë në rrëth mujt të 4, rrëth mujt 6, ose edhe munden me vënu, po kujdesin dhe atyre dhëmve do të me fillu në momentit që dalin, si përfaqe, me i pastru me gaz të rile, me qaj kamomel, pas taj rrëth munshës në vjeqare me fillu me brush, me pas, me u kujdes shumë në shime që me u shy fëmijet shëndet shumë me uj, me produkte qumshit, me qaj kamomil, me pamperimet freska, me i largu sa më shumë prej ushqimit që kanë shumë sheqer, shumë krep për i pjevt gazune, po me fillu edhe përgatitjen me ku për vizitën e parë të dentisti që është rrëth moshës 3 vjeqare, atëhere kur kompletuen të gjithë dhëmbët e qumshit të fëmijet. Pra, pre atër fillon vizita e parë, kur kompletohet gjithë dhëmët? Ishdasht me fillu. Ishdasht me fillu. Ndërko më herët, kujdesi duhet jetë në, letemi, kushe shtëpia, apo jo? Përveqë nëse ka ndo një problem madhore? Përveqë, nëse ka atë lashe, edhe nëse gjithë dhëmët janë shëndosh, pra, vizita e parë duhet me u ba rrëth moshës 3 vjeqare. Në vitin 2020, para 3 vitesh, flasim, kom dash me pa sa kemë mesatarën, e moshës që vizitojnë dentistin për hërtë parë. Edhe ka qenë mosha 5 vjeqare. Po numëri dhëmëve të prishun ka qenë mesetare dhe dhëmë të prishun. Edhe shumin se aty në fëmive nuk kanë ardhë në vizit a rutinë, veç për qepë. Kanë ardhë në momentin e fundit. Shqetsime ose kanë pas dhimbje ose infekcione. Shumin sa e fëmive, s'po flasim për gjithës. Ka gjithmonë një përjashtim një 2-3%, 5%. Pa tjetër, për që shumë i vogël krasuar ma që farë duhet ndodhë, sepse ti në përmit këti publikimi që ka ndodhër disa vite më parë, pak më herët e the që mosha e parë, le themi, kur duhet vizituar dentistin është 3 vite, ndërsa në përgjithsi ka qenë 2 vite më vonë. Po, ka qenë 2 vite më vonë, na kemi kërku 3 vite e radha zë do të kërkojmë deri sa të futet legjë, që vizitat më bëhat të detyrueshme të dentisti rrëth moshës 3 vjeqare. Po kësaj me i parapri edhe implementimi i ligjit për sigurimin shëndetësor, që tashë me të 11 prill, po flasim edhe 4 dit, bahen 9 vjetë kër është votu në kuvendin e Kosovës edhe me të i pasvatushëm, me i pa implementushëm në teren, praktik. Dhe dhe kjo pun të regulohet me ligjë, apo dhe me thënë nga ana e strukturave të shtetit? Po, e gjendjen ta shushekimi që kemi ba në mujnë janarë shkurt, është përkecu në raport me vitin 2020,
po flasim për 114 fëmijë që i kanë 1188 dhëmb të qumshtit të prishur. Po flasim për grup mosha 2.5 deri në 7 vjet. Domthonë mesatare kemi 10.4 dhëmb të prishur. Ka fëmijë që s'kan asnjë dhëmb të prishur, po një pjesë e tyre kanë edhe 20 dhëmb të prishur edhe 15 dhëmb të prishur. Ndërsa sa i përket të dhëmbëve të përhershëm, prej 78 fëmijëve kemi 255 dhëmb të prishur të përhershëm, në grup mosha 7-14 vjet, e mosha mesatare tyre është 9 vjet. Domthonë 3 vjet pas daljes dhëmbëve, fillimit daljes dhëmbëve të përhershëm, i kemi në mesatare 3.2 dhëmb të prishur të përhershëm, që është shumë. Është alarmuese në fakt. Alarmuese duhet më qenë për institucionet tona, alarmuese duhet më qenë për prindrit, për krejt shoqërinë. E çka kemi kërku tjetër na prej Ministrisë të Arsimit? Me ndalu futjen e ushqimeve të dëmshme në institucionet e arsimit fillore. Ka fëmijë që vizitojnë klinikën edhe ka ajtje infekcione të dhëmbëve. Edhe tregojnë që 24 orë të fundit, po edhe atë ditë që kanë shku në shkollë, ju në shku me ushqime dëmshme në institucione. Pak e vështirë kjo, se gjithë shkollat tona janë me ushqime për rreth, le themi kjo s'ka apo vende ndryshme. Çka kemi kërku? Kemi kërku mu aktivizu kuzhinat në gjitha institucionet e arsimit fillor. Që fëmijët kur janë në shkollë, me qëndru brenda shkollës, brenda objektit shkollor, mu ushqy shëndetshëm, mos me pas mundësi me dal jashtë objektit shkollor, mu ushqy me ushqime dëmshme e mu manipulu për i dilerve drogës e dilerve të duhanit. Po edhe me qenë të sigurt. Se mos mu angazhuam në ato kuzhina edhe nonat e fëmijëve që ndoshta jenë të papuna, dojnë me punu s'paku 2-3 orë, edhe angazhojnë kuzhina për me përgatit ushqim për fëmijët e vetë dhe shoqërinë e fëmijëve tyne. Po edhe baballarët, pse jo? Nuk patjetër nuk i përjashtojmë. Po punë duhemi punu. E, pikërisht. Por në fakt kjo është një plan i mirë nëse e shohim në teori, po në praktik pastaj besoj që gjen problem apo jo, sepse duhet ndruar një infrastrukturë tërë, duhet shkollat të pajisen me mensën apo me kuzhinën që duhet, dhe kjo pastaj nuk mendoj që mund të arrihet lehtë apo jo. Arrihet shumë lehtë nëse kemi vullnet politik e institucionale. Pikërisht për këtë vullnetin që nuk e kemi. Pse shkollat private nuk pe kanë problem? Edhe pse mos më bani hapësire veçantë, një klasi duhet, një klas ose dy klas në secilën shkollë e fillore, që me pas mundësi të gjithë fëmijët mu ushqy shëndetshëm, me ushqime që u prej kuzhina popullore, si kur rasti që ka qenë i komunës Prishtinës, që tash gjitha kopshe, gjitha institucionet e arsimit parafillor, furnizohen me ushqim të shëndetshëm të kontrolluar prej Kuvendit Komunal të Prishtinës. Është shumë mirë një praktikë e tillë mbart edhe në institucionet të arsimit fillor. Pikërisht, ja pra një gjë e mirë që ndoshta edhe mund të ndryshojë, po a ke biseduar, a ke interesuar, sa ke patur takime ose ide propozime në lidhje me këtë? Ose dikush tjetër nëse i ndjen ndihmë. Zyrtarisht, sot 2 vjet e kemi dërgu shkresën zyrtare dhe ish ministrit, tash prap ministrit Vitia, ministrit shëndetësis, po dhe ministres të arsimit Arbriena Gafsit, edhe s'kemi pasur asë një reagim, na kemi kërku takim, informus, se qka na po kërkojmi. Po nuk kemi pas reagime, asë në praktik, e asë komunikim, po na do të përserisim këto ditë prap, po i kemi prist me bua dhe një fushat për mes medjave, sensibilizuse, informuese edhe për prindrit, edhe për fëmijët, edhe për shoqërinë tërsi, që me pas sa ma shumë dikim, mandej edhe të institucionet tona. Tjetër kemi kërku për me regjistru një fëmijë në klasën e parë, me kërku një fletë raport të dentistit, me pas gjendjen e dhëmve të përhershëm për dhe qumshit në qushion. Nëse kam fillu dhëmve të përhershëm me dalin, atë mosh dalin, veç në dimëllar të partë përhershëm të pashëm, ndonë e edhe të si përmë. Nëse kanë fillu me u prish, me u regullu para se mi fillu në shtator klasën e parë. Pse? Që fëmijët tonë, kur t'i bajnë 10 vjetë, mos me përfundu edhe me nëzirjet para kosh me dhëmve të përhershëm. Kur t'i bajnë 20 vjetë, 30 vjetë, 40, mos me përfundu në ura, në proteza, në kurora, në proteza mas 50 viteve, në padhëmsi shpesherë dhe totale. Munges të tërsi që ndodhë në të vesinë, në faktë.
Nga, që s'duhet me ndodhë. Po, nga aspekti politik, apo nga ato që marim e dime, duket se vullneti nuk qëndron me qënë se edhe nuk keni takuar, apo jo, pasi keni bërë kërkesat shumë të deri më tani, dhe nuk ka patur një lethemi plan konkret si do zhvillohet. Na, prap do të kërkojmë këto ditë, edhe do të shofim se a i kanë pa gjitha këto thirje, se realisht jonë në të mirë të fëmijëve tonë, në të mirë të shoqënisë, në të mirë të ligjit për sigurimin shëndetësor. Nëse fillojmë zbatimin e ligjit për sigurimin shëndetësor, edhe kemi të çdo fëmijë, kemi dhe dhomë të prishon, në mesatare, nëse dojnë mu rregullua ta dhomë, ata janë të kushtueshëm. I kushton shtetit, i kushton buxhetit, i kushton fondit sigurimeve shëndetësore. Dhe në shtetet bëjes po flasim, po ne numër 1 deri në 2 dhomë të prishën mesatare. Edhe ata ose jënë dhomë të trajtun, ose dhomë të nxirën para kohë. Pra, rral flasim për prishje të dhomëve, prishje momentale të dhomëve. E na gjendjen i kemi në raport 1-2 dhejt me edhe ma shumë se dhe dhomë të prishën. Duket që kjo në fakt vërtet është alarmuese, por para se të shkëm të ligji i cili në fakt duhet të viret në funksion, në mënyrë që edhe masa apo edhe populli, le themi, të orientohet në përmjet ligjit. Po ekziston dhe ky ligji moral. Ne e dim, shumica, na kam suar shkolla apo në shtëpi që për kujdesin e dhëmbëve, në fakt kujdesja ndaj dhëmbëve duhet jetë shumë i madhë. Çfarë bëhet në këtë rast, unë nuk dua gjikoj asnjë, qoftë prindërit apo kushdo qoftë që kujdeset për këtë fëmijë. Si është e mundur që gjendja të arrijë në këto shifra alarmuese? Ku çalon puna? Po, e para në librin që i jepet foshnjave pas lindjes. Me njerë pas lindjes marën prindërit në fletore. Nuk shkru në asni vend që duhet mu ba vizita edhe të dentisti. Spa kur rrëth moshë, edhe ato dhe më dhane kemi qëllimin që me ndryshu në hapsir me lojnë veçant për shëndetin e dhëmve që duhet me ba vizitën e partë të dentisti. E, na si prind, jim gjendje për 5 vite me i dërguur 100-200 herë të pediatri, po asë një herë, asë një vizit nuk e bojmë të dentisti, që nuk duhet me ndollë. Mandej... A mund t'i fajsojmë, po them në thojza, prinderit, që nuk janë të kujdeshëm në këtë fazë të jetës së tyre? Ma shumë, në gjitha familje diskutuar, në shumicën e familje, hajtë se dhëmë të shumë shindrohen, po nuk jënë veç që e kanë dëgju në familje, e kanë dëgju edhe të dentistët që punojnë veç me të rritonë. Se një dentist që nuk punon me fëmi, kur një familje ka pacient, klient të regullt, jënë të rriton, edhe kanë fëmi në familjet e tyne, duhet më ju të regu që vizita duhet më bëhat të dentiste, jo më ju thonë edhe dentisti i të rritonve, jo në dhëmë qumështë të ndronë, s'kim që ka bëjmë, jo, jo, kim që ka bëjmë. Sepse duhet për kujdesur në atë fasko. Por se ka dentist që punojnë me fëmi, e njojnë punën, duhet më kujdes për ata dhëmë. Edhe i thonë, nuk punohet me dhëmqumësh në visë nëse ka dhimbje. Apo? E pse na me prit dhimbjen? Pse me prit shqetsimet? Pse me prit infekcionet? Pra, nëse nuk punon, si dentist, edhe me fëmi, drejtoj prindrit që me ba vizitin ato ku punojnë me qoftë në institucione publike, qoftë private. Po mos i le me arë shqetsimet e problemet e mlaja, e atër me thonë, po valla duhet tash me reagu se ka infekcion. Se shpesh herë përfundojnë edhe ose në klinikën e pediatrisë, ose në kirurgjisë maksilofaciale në QKU edhe në QKSU, për infekcionet e randa e shqetsuse, shpesh herë të rrezikshme edhe për vetë jetën e fëmijëve tonë. Se din me qenë të fëmija ku është imuniteti dopë, gjithmonë të lashet problemet janë matë mlaj edhe shëndetësore edhe me dhëmët, po edhe me shëndetin e përqëshme. Si do mos kur imuniteti është me i dobët, edhe ato janë në zhvillime sipër, dhe që kjo për kujdesja para kohë dhe t'ju a bënte edhe më të letë që ta kaluen këtë proces. Shumë atë letë edhe me kalu vizitën e partë e dentisti, po edhe trajtimin e dhëmëve. Gjithë sëse përvojën na që e kemë pavarësisht rast e vdje patëm mas iftarit, e patëm rastin e fundit që dola në klinik, e patëm me infekcion. Po, besushmëria e fëmijëve në raport me neve është shumë e madhe. Në asë një moment nuk lejojmë ndërhyrjen e prindërve në punën tonë. Po, dje po ata dhe një rast prej Gjermanisë që kanë ardhë këto ditë në pushim, edhe
para një viti 2 është dashme shina në sezion total për mi largu dhëm të qumshit. E tash ka marrë fri, ka marrë traun fëmija. Edhe i ka pa 7 vjet, 4 mëllarë të partë për hershëm, që ka ndalë maksimum që e një vjet e gjysë 2. Të prishun, dë dhëm për të se për lartë, mëllarë të partë të prishun shumë, po shtu ma pak. I trajtum, edhe një rasë që i kishë pas me infekcion që i kishë majtë me terapi, i kanë thonë që duhet me largu atë dhëmë krejtë edhe një dhëmë tjetër lartë që kemi me punu dhe të me në vazhdim, une nuk i largova, nuk i largoj dhëmë para kohë, po e boj trajtimin e tyre pa dhimbje, pa anestezion, pa terapi. Edhe i veç i përfundum mëllarët e partë përheshëm që ju në prish, edhe i kalum shumë mirë, ndonë kinë mëllarët që fa raporti kryon me fëmijet, që raportet duhet me qenë shumë mitësore, shumë dëvesushme, pa ndërhyrjen, prindrit duhet me qenë veç ndërmjetësus të krijimit raportet mitësore. Po, shpesher, ka fëmi që ju në dishum, ka fyti edhe ujë e pengon, edhe atë ujën që pengon ka fyti, mundon me këthy në dhimbje se nuk din me shprej, po na jemi në gjendje me kuptu që ka konë qështë momentin që filloj me punu. Pikërish, kërë e profesionistë. Mande, prindi i beson fëmi që po ka dhimbje. Unë nuk ka dhimbje, po për e pengon ujë. O është diska krej tjetër. Nëse e pengon ujë, ka fyti. Nuk është dhimbje. Nëse e pengon pambuku, kërë të vendoset një mbushje, e pengon ka pjesa gjuës. A nuk është dhimbje, se fëmija nuk din me shprej. Po, prindrit, ju besojnë fëmive të tyne. Edhe në, për atë, para se me caktu, të nëmina ju të regojmë. Nas një moment, mos në ndërhyrë një punën tonë, se na gjithë qka e bajme, e bajnë mirën e fëmijëve t'ju. Edhe jo o shpjegojme edhe fëmijëve, edhe prinderve. E ma dhe i kalujme përgjithsi shumë mirë. Po, dhe ishte budalik pastaj që mos ju besojnë profesionistëve të cilët i kanë dërguar, sepse ju për atë punë jeni në fund të ditës. Ndërko, duket se unë doa të kap ku është Thelbi dhe ku është gabimi në këtë mes, po duket se janë të përfshi shumë faktor. Pak më herët e që ka edhe mjek të cilët dentist në fakt të ndryshëm që sugjerojnë të tila gjëra që gjendja të shkoj deri në këtë pika, po e që të vinë me infekcione. Gjithkohën kemi. Dhe ku ta hedhi shfajnë më përpara në fakt? Kush duhet mësohet? Në vanë, thirja është edhe për prindërit, për familjartë, edhe për kolegë tonë që nuk punojnë me fëmi. Na në shkresën që kemi dërgu sot 2 vjetë në Ministritë Shëndetësisë e Tarsimit, tekstualisht e kemi një bëa që thire që na jem në gjendje me bëa një përgatitje të stafit, sidomos të QKMF-ve, qendrat mjekësisë familjare, me i përgatit për punë me fëmi, me ju të regu që është duhet me i prit fëmi, që është duhet musil me ta, qëfar raportet duhet me kriju, që është me trajtu një dhëmë qumshit, se shpesher, kër i qojnë fëmijet, i qojnë ose në mëngjes për i gjumit, ose natën, ose për i kopshtit edhe direkt i qojnë në mjekësi familjare, të i mindu që jonë përmirësu shërbimet, është përmirësu fasada, në gjyrat. Shërbimet brenda i ati. Po ju shërbimet. Se shpesher që lojnë dentist, gjdo respekt për ta për punën me dhëmë të përheshme, me tritunë, me grupë mosha ma të mlaja, po për fëmi në shumë të në raste, asë ABC-in e dhëmëve të qumshit nuk e njojnë. Êshtë delikatë. E normalisht shkaktojnë edhe shqetsime, edhe dhimbje, edhe infekcionet ma vëndshme, që jenë të pati i kalushme nëse nuk trajtojë që shduhet. Pikërisht, kur jemi këtu ke trajtimi, si ti trajtojmë, si duhet në faktë të përkydesemi për dhëmët e qumshit, të cilët janë fazë delikate në faktë dhe shumë të rëndësishme po ashtu, dhe që ka ndodhë në atë raste kur ato dalin me vënesa, se si shkon kjo pjesë? Duhet me pas shumë kujdes, edhe të shumica aty në fëmive që i kemi ba ullumtimin në muajnë janarë shkurt, kanë zhvillim të doktë, shumë të doktë nufullave, ka fshim dëgabunë, pozicionim jo korekt dhëmve edhe të qumshit, po edhe sidomos edhe dhëmve të përhershëm, e këto vinë, si pasoj e frimarjes me goj që duhet me qenë me hundë, mandej gëlltitjes të kundërt, pozicionit të jo korekt gjuës që duhet me qenë të nofla si për me jo të nofla poshme, mos aktivizimi, mos funksionalizimi si duhet i muskujve që kanë bëjnë me profilin e ftyrës edhe me hapsirën e gojës, e jonë disa probleme që duhet mu trajtu para moshës dhe të vjeqare,
për shkak që po të i kalu musha 10 vjeçare, sidomos te te progenit që nufla e poshtë me duket i dalun ma para, po dhe te kafshimet e hapura që e, është në gjendje një fëmijë me largu gjuhën me qitë jashtë dhe me këthy brenda pa prek dhëmbët me zveti. E, këto duhet mu trajtu me programe mjë funksionale që na fatmirësisht kemi tash në Kosovë që ka arqe që 3 vite edhe trajtuun sukses shumë para moshës 10 vjeqare. Po u të i kalu, aja mosh, o shumë problem. As me ndërhyrje kirurgjike nuk mundesh me trajtu, se e dëmton njën temporomandibulare që është njëja që e lidhë nofëllën e poshtë me krejt kafken e është interesant në fakt, sepse unë tani këtë gjëra për shumë për indëgjoj për e të parë, që nuk ne kam suar as kur që në maherët. Asume nuk i kam dëgju maherët para se me arë si programit, tash e kemi një person certifikun që është Zoti Besnigashi, që i ofron si trajtim si shërbime edukuse, këshiluse për mes ushtrimeve, edhe ka para 2 mujve rastisht një qift prind prej anës të Preshevës, ka dhe fëmi tjirë prej asaj anë, në shkollë 2 binjake. Ma ndej edhe nana e 2 fëmive tjirë, të i bisedu nanat me zvete, aja të i lypë në shtetin sërbë, edhe nuk ka certifikun për ato shërbime. Edhe i ka të regu që imë të qumë Kosovë. Edhe kanarë kanë fillu si program, në bungis të njerëzve që jënë certifikun këtë lami, që mungojnë edhe në Shqipëri, edhe në Macedoni, edhe në Kosovë është i vetëmi, është i vetëmi. Mandej ka programe dhe të porsalindurit, prej moshës 4 mujshë, 6 mujshë, kur fillojnë me dalë dhëmbët e qumshit, që mos me pas vështërsi në shplimin e dhëmbëve qumshit, mos me pas agresivitet prej fëmive, ka aplikator që përdorën, pikrish për atë arsye, që me mendimu daljen e dhëmve të qumshit, edhe aja edhe në shtetet të bashkuarat Amerikës ka shku si aplikator, ka shku në fund të 2020, dhe më thonë ka risi nivel global, e ato jënë për cilë qysh atë kohë, një nashkur të 2021, kanë mërë edhe në vendin tonë. Po duhet me pas njerë që jënë përgatitun. Me u përgatit edhe me shkundet. Por mu si dentist nuk është si program, se nuk jo mi certifikun. Ata jonë që e ndimojnë dentistin në kitë pjesë. Pa tjetër, ka njerës të cilët janë specialist për atë gjëmë. Duke qënë se bafrëm i drejtë fundit pisetës, unë shohë që ke disa fletush, ka një për të cilën e ledzuam, kjo është pjesë e kampanjës të cilën ke njësur apo jo, mund t'i përmendim shkur të disa për tyre, sepse me sa hal ka pas ka kjo problemi i dhëmve, të këfëmijët duhet për gjdo sektor nga një teme veçant të caktëm këtu në studio, po dhe të mundohem i për nëse mundet me kafë kamera. Pa tjetër, mund të ambajt dhe unë në këtu, ja ku e kemi. Po flasim, pse jemi në gjendje të servisojmë veturat zdo 3-6 muaj, e nuk jemi në gjendje të dërgojmë fëmijet në vizit tek dentisti se pa ku një herë në vetë. Pse i presim shqecimet, dhimjet e infekcionet. Pse? Veç shampun për gjama në hargjojmë brenda javës 3-5 euro. Edhe për larjet vetura vëzdo me nxes. E nuk jemi në gjendje, derin moshën 5 vjeqarën njerë, fëmijet në tonë me dërgut e dentisti. Edhe na i kemi regull që nëse fëmija donë mi shqyqo dhëmë, të shqyqon nëse nuk donë, nuk i shqyqon. Po normalisht, kur ti kushtohet 4-5 minuta ko një fëmije, ato vizita duhet më vlerësu, me u paguë. Me qënë më shpeshta. Edhe, bos, a duhet diçka, të këmë bërgjë diçka? Këmërë bos, në mëngjes i kërgju 7 euro me lo gjipin. E, të lutëm. E, për 5 vjetë vizitën e partë e dentisti edhe po veta duhet diçka. Normalisht. Po kjo pasta është edhe pjesë se cili i cakton tarifat e shërbimit dhe jemi në regullë. Mirë, me këtë thire le themi, po e mbyllim kështu këtë intervjis duke ju bërë thire gjithve, jo vetëm prinderve, por që vetëm mësuesve, arsimtarve, gjitha ato që meren me fëmijet në çdo sektor që të paktën t'ju bëjnë thirrje dhe t'kujdesen edhe t'ju bjen brapa fëmijëve saj për këtë shëndetit oral. Besoj që kanë ndryshu qasja e prindve në raport me fëmijët e tyre, në raport me shëndetin e dhëmve, po edhe dentistëve që punojnë me tritur në raport me dhëmve të qumshit. Dhe pastaj këtë thirrje që duhet t'jene edhe ata njerëz të cilët ja kanë dedikuar jetën këtij profesioni që t'i ndihmojnë dhe jo t'i orientojnë
drejt gabimeve pacientit e tyre. Falenderoj shumë që...